Kryetaria e gjykatës së apelimit në Partinë Demokratike Adriana Kalaja ka kallëzuar në SPA kishministrin e brendshëm Taulant Balla, kryetaren e bashkisë Durrës Emiriana Sako, deputetin socialist Plaren Dreca dhe persona të tjerë të cilët sipas saj janë të implikuar në ngjarjen e Kavlishencës, ku në 26 nëntor të 2019-s humbi jetën kryekomisari. Nga SPAK, Kalaja u shpreh se zyrtarët socialistë kanë lejuar akomodimin e personave në shtëpinë e pushimit në Durrës, në një kohë që në akt ekspertizën e bërë për shkak të dëmtimeve të tërmetit nuk duhet që në këtë godinë të banonte njëri. Sot vim me një kallëzim penal kundra deputetit Taulant Balla, deputetit tjetër Plaren Dreca, kryetares bashkisë Durrës Emiriana Sako, drejtorit të shtëpisë pushimit të Ministrisë së Brendshme në Durrës Ahmed Doda, ndryshe nga akti i ekspertimit që është firmosur edhe nga vetë zonja Emiriana Sako në shtëpinë e banimit në Durrës, që ishte nën varësinë e Ministrisë së Brendshme, të mos ishte në përdorim dhe të mos banohej nga personeli Ministrisë së Brendshme, deputeti Plaren Dreca, i cili në këtë periudhë ka qenë sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme, ka akomoduar në këtë objekt 350 persona. Kalaja denoncoi edhe ndërhyrjet e palishme të Ballës për të shpëtuar nga përgjegjësia penale të afërmin e tij. Taulant Balla, i kallëzuar i tjetër prej nesh, duke qenë se ka marrëdhënie shumë të afërta familjare me zotin Doda, ka ngritur dyshime të arsyeshme që ky zotria, megjithëse kishte përgjegjësinë kryesore në këtë vepër penale, të amnistohet dhe të dënohen penalisht dy persona të tjerë që nuk kishin asnjë lloj lidhje me këtë ngjarje të rëndë. Ky është një fakt tjetër që ne kemi sjell në këtë kallëzim penal, sepse edhe gjyqtari i Durrësit që ka dhënë këtë vendim është shkarkuar nga vettingu dhe një nga shkaqet e shkarkimit të gjyqtarit është edhe kjo vendimmarrje e palishme dhe e pabazuar në prova dhe në ligj. Avokati Adriana Kalaja i kërkoi SPAK-ut të sekuestroj telefonin dhe pajisjet elektronike të Taulant Ballës për të zbuluar lidhjen e tij me këtë ngjarje.